edhe prej ati vitit korone nuk kom shku në Gjermani. Edhe pse s'kom shku u kanë veç hatri në anëse. Edhe dhe pse nëna jeme nuk ka doshtu në me shku në Gjermani, edhe kom po që ma arsyshme është me respektu me ndimin e nanës se me shku në ngërbet, ndoshta këto fëmijë të me sot si kësha pasën që të rreth. Njerëzit janë dëshpëru me atë idejen që do të me i pikti dhe mirë, po jeta ma e mirë. Edhe parja ma e mirë është në vendlindje. Beson që ka shumë senet mira, por e nia tash e kanë marrë atë shumë e prind, kanë arru se fëmija që shedukur. Atër të dojnë shërë meq, kam dojnë me bada një storje. Në këtë storje po duhu me shku tek Kenani, i cili regulën shtëpit me dekore, e sidomos me dekore islame. Kështu që unë i duna me thirë në telefonin dhe me po se ashtë kënja nuk është, edhe mu marrë vesh me Kenani për me shku. Shpesoj që më ma qëjtë telefonin Kenani kësë hire. O Kenan, selam aleikum. Aleikum selam. Qëshi? Mirë ola, për që bu dhe që sot menua thash me bo një historie bashkë, po se di a i gjira si a ka i a, me që ndolla. E po ku je o kena në të sot? A, okej. Okay. Atër unë po njësa për me artë të dhe ta këshyrum që qaj të bo diçka të resë, të gjithë mund bënd diçka. Mirë se njërë ola, mirë se njërë. Hajde, shihemi pro, hajde shumë kena. Atër të dashë për meqë, po shkojmë me vizitu Kenanin edhe me realizu storjen bashkë me ta. Unë sot eva me pasit qaj të bëjt, di kom pa në rritë sociale që ti bëjnë do me thonë dekorime edhe shumë të të më dhaja, po në kom karo me po për afer dhe tysh qka bënd të. Tysh njëse me qëto dekore, si do mas me qëto dekore që janë shumë interesante dhe të rëndësishëm, kur bëtë tjua dhe me tonë për qave nëse po. Tysh njëse, ka që një qëke ideje e kësaj? Fillimisht, falimderit shumë që kine gjithë kohë me orët me na vizitu në vendin e punës. Ideja është që shumica e njerëzve, normal kuptohet pe fejtë muslimanë që jenë, edhe fetar pak ma shumë, e kërkojnë dhe të vizatimin e qabës në muri, emrin Allah, më ndaj është Bismillah Rahman Rahim është të mbi qabë, edhe emrin Muhammed. Filojmë me kornizat, më ndonë e bojmë kofizimin e kësoj kornizës, tani më ndaj është një material që e përnujmë na mrena, e të i ndrejt që të farë. Emrat, me dorë dhe me thonë krejt. Po me dorë plirë dhe me thonë i përnujmë, e kemi do farë materialet tona që ne i bëjmë këto farë emrat, a i mandi i pigmentojmë na. I bëjmë në oncat ndryshme me ngjyrë, ore, tashtimi të bëjmë me kafë, ama qabja është patjetër me ore. Shumë e bukur. E qështë ka linë bashkë që kjo ide me bëjmë? Se e di se paka shumë dhe me thonë, qështë e thejë dhe me thonë, jam fetare dhe krejtë të bëjmë, i ke thonë atë e unë misionë, dhe me thonë shumë qka. Ideja ka qenë që ka njerëz që kanë mall me e po qabën për së ofërmi, edhe tash dëshira e tënë me pos në shpi. E ngom kërkesat e tynë që po, ka pos kërkesat dhe të të se fillim ne kemi pos veç emrin Allah, edhe Bismillah Rahman Rahim, edhe u konë emri i Muhammed Alisam. Tani ka orë kërkesa e klientëve të shumë që a ka më nëci me u bo dhe të edhe punimi i qabës, ashtu e kemi kërkesën edhe për flamurin kuqezit dhe të Shqiponjës, edhe ato dhe të bojmë, po kemi kërkesa të qënda. Ato se kemi bo hala, po kemi me bo dikon me një vend që kam kohën dhe shumë interesant, ama zakonisht typet mas shumë ti, anës fetare dhe të. Edhe... Ama interesant dhe shumë është. Është interesant, është diçka që ta... Sa një kumë po e bitë një rrejtë sociale që i postan edhe i ripostan, edhe nuk është që bën një punë të vogël, po e bën shumë të madhe. Bën me pasion, me dashni të madhe këto, po s'kum normal. S'kum po të vizatu ose të bëjë diçka afër kështu, po më duket interesant. Kjo punë nëse nuk e don sunë bën. Nuk është gjithçka për shkak se ti merr një shumë caktuar me të parës. Këtë në rregull jemi në atë pjesë, mirë po kjo është një punë që ti duhet me kon shumë disponim të mirë. Do shme dosh këtë punë. Edhe normal një punë që e don nuk ka çfarë vadol mirë.
E cila, dhe me thonë, sa shpia në që i ke regullu që me këtë pamje? A ka shpia që i ke bo, po që i ke njësë? Kemë regullu dhe të të banesa, shtëpia, këtu për momentin i minë shtëpi, të një gurbeqarë të cilën e falenderoj shumë, Allah i dhash bereqet edhe të mira këtë jetën që e ka. Ta ka besu punën e kësaj? Zakonisht në vendeve është qelësat në ilojnë. Në ilojnë qelësat, edhe mandena e përfundojmë krejt, e pastrojmë dhe në detaje së cilin sen, me dushe me krejtë sanë ti, që isëm në përvenda, kur të vjenë gurbeqare e ko hazër. Gatë, ja? Nuk e loj mundësi me pas stres, mandej me pas punë, me pas treme me këto, e regullojmë së cilin njërë matë mirë të mëshme, edhe janë të kraqen. Po, interesant, u përmë duke, sash edhe një daqkinë, përmë duke të interesant për një me dhe kur ishën në rrisë sociale, kur i nëzirti, po kë ka ma interesant në të poti bërë. Po, përse ofërmi, kjo është diqka që kur të punojmë edhe e postojmë, në dhe thëtë si në rritë në Facebook, ose në TikTok, në rritë të tjera, e hu pa kualitetin e videos. Mirë po kjo kur vje vetë me sëtë që ne ka folë zoti, e shë pak ma ndryshë, është pak ma interesant. Është një punë me pasion edhe dhëtë me konë pak te për që e dënë. Që sa këna në kënjithi që të rukëtim krejtë, ose në atë në emision të ke thonë, po në detaje nuk është që ke hinë shumë. Ke thonë e rotë, të ke gjithë që ti e gjallë, po nuk është që ke thonë detaje në mërë. Si fillem, lapë, këm fillu veç me ngjyrë. Dhe thëmë kemi ngjëros veç shtëpi. Fillem këm fillu vetë. Fëmini këm posë dvogë. Mirë po, doshtë të zoti këta, këta ka dalu rëten. Ta shtu kam bo dosta. Po këta i këm bo edhe shokë, edhe dosta, edhe krejtë, edhe mbi gjitha djemë të me, alhamdulillah. E që ka një cikë? Ideja ka qenë që na me bo diqka halo ma shumë. Për me posë një tesë pak ma të mirë. Mës me konë një varë për dikuj, po me pos dhe thëtë punën me fitu me duhte tona, edhe tashtë djemë më kanë bërë një kra shumë i mirë, me këta këmë fillu, Ajnuri ka pos 10 vjetë, Bonjamini ka pos dikun 9 vjetë, dikun 15 vjetë e ma shumë i këmë që e bëjmë këtë punë, 8 vjetë i ka në profesionin me dekër që punojmë. Kjo ka lini Sufjani? E Sufjani është djali i vogël. Okej. Kem pas qef emrin e tina me lanë, si emën të firmës. Ta shqe po një firmë këtë që e madhe. Po ta shpa momentin jemi... Po të vitje shumë. Jemi... Po shqe është... Po lajme tre djemë, njani nuk e kam këtu. E Sufjanin, kësmet zotit verës, se i ka i 10 vjetë, edhe ato këm e morë, jo kërë në shku, po shqim. Me mësu se këta e kanë fillu me... Këtë shumë të rej. A e kanë dalë djemë, a e ki imponim te? Ja e kanë dashtë. Kjo punë nuk bëhet e lapë nëse nuk e dënë kjo zbëhet. Nuk është në pyetje këtu të parja. Jo, kuptaj, kuptaj. Po tash na gjithfarë punojmë për një para për me pasë një test mirë. Mirë po, te puna e dekoreve, e puna, sidomos këtyve dekoreve që e bëjmë ne, nuk është interesant veç parja. Do të me kanë shumë në vëllnet të mirë edhe me dashë këtë punë. Po dhe nuk është që së paguët, dhe thëtë javlenë, për mes me dollë jashtë në gërbet edhe me jetu në venin të. Po të që kjo kushton shumë? Nuk është në atë njërën që kushton shumë, po kja ka vlerën. Fisht, po më interesan për shiku që nga shojnë, a kushton që kjo? E ka një kostët vogël, jo ku me disot modhe, në karshi, karshi asoj se qka jenë vlerët. Dhe thëtë emri Allah, është një emri kryusit. Po, që dim tash edhe kjo është shumë luksoze. Është më satare, ka alo dhe ma luksoze. Në regull të ashtë, është ma luksoze dhe nërmaleshe, në është edhe kjo pjesë nuk është... Kjo është një pjesë që ta zbukërën dhe të dëvendin. Po, po, dhe kjo. është një sen që aj i cili e ka mollë me vizitu më qabën, vendin e shejtë, e ka mundësin dhe të të me e po përse afrmi këtu, mirë po, jo ato me hek mollë nëse është pjesë dhe të vëzhë njëmë. Fara agimi është? Jënë shumë të knaqëm. Kemë për klientëve që edhe na dhërunë dhëratat dhe në hedije. Jënë te me ditën e sot dhe deri sa sot kemi ymëri me të jetu, mas një klientë nuk kemi pas problem. E që këj prënarë, a e ka po? Jo, halo. Kjo nuk e ka po hisa, halo. Na i kalon dhe të të nejë vendorë, bëne ju që gjithëdani ma mirë. Keni provoja mas shumë të, po besoj që kam hunë i knaqëm. Bukur, bukur.
justifikohet diçka tjetër. Po ka dhënë pse më ka dhënë për punën e çmimit. E te çmimi mos t'angos. Na krej dojnë me ditë punën e çmimit. Po, ma te çmimi mos t'angos. Ja, s'po do me ngurë, po thjesht dasha me ditë që kushton. Jo, ku me ditë qëfar kosto se na bëjmë loks, na bëjmë nështa për ne i sen që shumë i thjesht është djele e bën. Kjo është diçka qef. Nëse dikush dën me e bo, është dëshirë, dhe thët, edhe na im për atyme që nëse e shonë dikën që e ka dëshirën shumë të modhe me e bo, mirë po ona financiore dështa është pak, adhe ju shumë e mirë, vëllaj ka mundësi që na e bojmë gratis. Ju ka e kemi bo. Këna më ditë që të pyte, se kështë e pritë, unë kam dosë jashtë ka mirave, shoko jam, po në këtë rast se unë ditë një rast në Ferizaj, një fëmi i vogël, s'po du me thonë të kush, e tjerë djenë shumë mirë, edhe ti ka po punimet e kredit, ka thonë kur një ditë, nuk ta kam shpijen tenë, kësha dashme po që kënojnë të abote. Pa, ti kemi abu gratis me lejnë zote. Pa, ke thonë që kënojnë të abote. Jo, veqë qabën pa të qka është mundësia të paj durve tona që na mundime me bo, e ka dhe të të paj neve ato. Labë në kone pandemis të je informun, një shkollë komplet e kena luj pas një qëmim, dhe të që ka pos një këste këgjat modhe, edhe se kemi bu komedi sot modhe atë punë, po për një kurniz, ose për një muri, o një salën komplet nuk është e forteloshe, me rëndësive që sholla zotë jam nëncën, asoj familje me gëzu me shpise, më të vërtit e familje ka shumë nevoj. Së pohin në detaj, se më për ty sot, zotë të ndaroft. Falimderit tyje, po du me thonë që ti nga ke premtu atit, edhe që kime do të mojë. Po, premtimin gjithëherë veç, nëse jemi shëndosh edhe me frym, nëse one nuk janë gjallë, fëmija mi akrym. Ti, për durve tua, one du me po. Po, ta është caktimi është në dorën e zotit, nëse kena rëzg. A, ajo është, dhe tëtë një fjallë është kryme. A, ka rase që ti edhe i bënjë edhe papare? Po, kemë rase të shumë shtëpi. Të puna e dekorit nuk ka ndohë, ka ndohë ndë një familje që e kemë po që e ka dëshirën shumë të madhe me bu, mirë po nuk e ka posë mundësi me na e pagu dhe të qmimi së e na e meritojmë, atërë na e si kemi kalzu e kemi kryhe, edhe kemi lonë dorën e tina se a i veç ose na si kemi marrë heqë. A në shtëpia dhe të të kështo mënyrë, jo, shtëpia vesh me ngjyra, kemë që mërana vitit, është këgjët të shpijat mira, i krymë dhe të të fise berila, që s'ju marrë mi pare. Shumë mirë, perfekt. A ma këvtomi të familit që janë me rostet dhe qanta. Se që e thellë më arët, e fiksove që dhe më tonë, kjo është luks, më në shumë mësë me bo, nëse. Po nërma, këto e në dekoracion që ti më ndëshë edhe patu. A, po të qajrë, a ma të rostet për shumë qajrë që i kemi fojnë për i zahitë, më tonë. Aja është të tërsa. Më të shumë me shpirë me të në zonë, në kamerë shtë të ty. Aja është shka. Po i me për një një va shumë, apo të si kjetë mu i me thonë pak, si të përbohënë, unë e kry këta... Ajo është mundësia dhe që nëse të botë, shpia e është sani maj vogë na që mujna me krynë. Kretë punkt e mi e kam ilonë, që ndoshta ka me kushtu shumë, edhe ka me bo, për ato se ajo është familje që e meritanë. Minë të poplatë. Ta është të doshëm i vetë djantë, dishka... Po, pa problem. Qysh njësi që kjo? A të ka problem që një apër pipe ngonë në shta? Jo, së prishmonë, mundë me... Përshnisi që kjo të ashti me tyje. A kjo e kena one që ju shtimi juve në një qitë joja? Kukonë, më është një mi dhe djetë, no? Kënë posë qep vetë me shku ma sopa të bo, posë edhe me punu me to. Edhe në fillim, në kohë që ka posë qep me në amorë se... Shumë vogël ka... Vogël, në në djetë dhe. Edhe në kohë që ka posë qep me në amorë në qatë fillim se të vogël. Po e këmë posë qef, edhe ka ndullë me një shpi me shku me përhu. Këmë ponu me to edhe pjesë i dite, mo tani. Ka një qef kjo puna? Po, këmë të shpi i vogën ma dhe nuk e këmë ndonë. Ta shë du që e bëj vetë. Po, shumë mirë, mu këmë pëtjen shumë. Po, jo, shumë interesant dhe me tonë që pjesë që ajo ka një ponu në kënani apo të... Ja, jo, është vetë dëshirë ajo në dhe punu me qef. Shumë komplet qef edhe gjdo ere e kina të menën që me vu diçka halon ma të mirë. Nëse sot e kom bu qëto, nesër dhe me vu diçka halon ma e njëse që kjo se... E ku po inspirojnë, ku po shë njësë të sene? E po kjo vetë për natyres. Kjo është artë. Jënë gjithë kjo më thëtë, kjo nënë jënë sekrete këto. Jënë sekrete. A jënë sekrete, kjo nënë të shkallëzorë, në? Kjo është nëse e merë shumë seriosisht, edhe e dënë, vetë truni ta stimulën që te me vu diçka halon ma të mirë. E vetë për natyres dhjeshtë. Qa përnë më shumë të me qefte? Qapën apo dishka tjetër? Se qapën me sa që i kini një stash, prej? Kretë sa në që i bojmë me qefë.
Ishka, ma special që e po, ishka ma me qef e bojmë i kornizën komplet. Dhe të tash kornizën qemi të e po, këta e bojmë diqysh shumë me ma përkushtim edhe ma detajume, dhe, edhe pse tjera teksura që i bojmë të njëjta, mirë po me këto, diqka, kem qef, nëse sot e kemi bojmë qëtë mënyrë, me ardhë, në shtëpin tjetër me smekon, të njëjta, identike me kondi shka, modelet në ndryshme. Unë e jura se shtë përmenda që në rritë sociale dhe me tonë e ki një, kodja një impact që njerëzit dojnë atë vlerësojnë, më në gëzën shumë kjo. Falënderit shumë, respekt për të gjithë. Edhe punë në angazhimi që ti e bënë, për një memre dhe me tonë kodja njifët, edhe masina, edhe puna, angazhimi, edhe kjo më në gëzën edhe më shumë, si duke ti e ke marrë vë meni për gjithë mave. Po, lab është një sen shumë interesant të na, njerëzit janë dëshpëru me atë idejen që do të me i piktivani, do të me... Ti e shumë kondërsoj. A dhe me të keqë, në në nësot. Mu për... Ko që du të brengosë? Mu brengosë, se cilën video që e postojmë na, dhe të e kemi me diçka të lidhje me gërbetë. Unë e kam qenë në Zvicër, në Gjermani, e kemi dhe dokumentat e Maqedonisë. Mirë po jo që më ka pëlqyë mu me jetu ati. Pa më parasysh se na kemi një numër të madhë njerëzve që jetojnë në gurbet, disa kanë dollë gjenerata para luftës, kanë dollë prej zorit, ta gjenerata e re, pak edhe pej luksit, edhe pej qevit, po si do që tjetë shqyqyrë që e në dha nejna. Mirë po anë nuk e shohë vetin në gurbet. Edhe tash nëse këtu dënë me e punu, dy senët vynë, më koni sinqert me njerëzit, edhe me e bo punën, mas mirë ti qyshde, mas miraj dhe tëtë. Jo tash për shembull unë më kalon në besim ky njeri. Shpinë edhe unë më e keq përdor edhe më bo për shembull manipulime në material, më bo manipulime se cilin sen atëherë s'ki sukses. Mu zoti më ka dhënë sukses se parimi unë kryesor është me një njerëzve në fjalë, kjo është në ne. E dyta është që mas më bo shumë manipulime me material që na e kemë këto të ndalu me rëtësisht, se cilin her pun që e bojmë reklamën e materiali, se me qëfar materiali punojmë, kjo është dhe me vonë prej sinceritetit tonë, edhe pastërtin dhe të të. Kryet shpia e bojmë pastërimin, kjo është aja që nga kanë besu. Këtë pjesë e the që nuk duhet, po me nuk duhet me dalë gjashtë, që ka të njërë, ose jam kundër atyre që dalë, që apo di, a kemi në herë që kjo pun kishë mu pagu edhe më shumë jashtë, vendit tonë? One e di që kjo pun pagu në Evropë, ndoshta nëse këto e kemi një qmim mesatort 3-400 euro, ati ka më të pagu 3 vesh. Mirë po, jeta ma e mirë, edhe parja ma e mirë është në vendlindje. Është mundësia e parë që e ki familje në ofër, i një në krejtë shqip të full, edhe je i qetë, je pa stres. Për qëfar arsye, për shemëll, unë e ma ka mundësu i lumi Allah, punoj me fmit me, me marë në rrugën tash me shku në gërbet, apo me në që dhe ati e këtë senët i kileta. Unë e këmë përnu pak në Zvicër, në Bazel, këmë përnu në Rotterdam, në Hollandi. Valoj ata që e bojnë punën tamam, si duhet, si dhe mësë në Zvicër, është gjëna një euro me ja kesh përdora të ne. Se të na pëntorët nuk e mësu me morë bukën me veti, ose nuk e mësu me uqunë 5 ora, e me posë u them minimum 1 orë ose 2, ka shumë rastë që unë e njëfë njerës që u tëjnë 2 orëve që rrugë me shku dhe me ardhë. Edhe e kanë punën për i shpijës 100 km. E ta shti që u mërë e kesh përdërja parën atina vëllonjë, zotë, është i ma. Ama, ata që dalin, kanë me dalin, nëse kemi e... Onë që 15 labi, këmë dokumentat e Maqedonisë. Onë e jëmë nëp i shkupit. Këtë shtëtësi në Maqedonisë e kanë fëmija, onë e komplet. Për me shku të rest, shkoj me najtë të rest edhe me u këthi. Ama kanë me dole dhe qësh kanë me shku kanë më këthi. Nuk e kanë mas pari drejten me punu. Kjo është në ne. Edhe kërkush nuk mërë tyje në zezë me punu mi qitë veti telashe, se nëse ti vra është, atëre ku ka me qute mikuaj. Po dhe nuk ka me viza nuk është ti me shku me punu, po është me shku me vizitu venin. Qka punë të dhe qka tjetër në gjithë me qitë biznesin tënë? A e shë, ku e shë e vetën? A e shë që ke zhvillu? Të ardhme në devesh zote, na sëne me kemë që me punu, me najtë në qëtë të rritëm që shjemë, që shtashe dhe maherët, për momentin jam me 3 djemë të punu, edhe i 4 të veç, ka dojsh zote në proces veç mi e fillu dhe me punu, bo dhe kështë të lastika në jofron, ideja e mështë që e mështë edhe fmi nuk me nëjmi qitë jashtë. Veç me menu, veç me menu, me thonë, pe që i fmi njashtë, më dogo se di shakë që mund në bu, me rama me punu... Por e këtoni mision të onë, këtoni që onë
dhe më tonë kom njësë me fmi se s'më dosh një janë rrugëve, dhe më tonë në kuptimin që më s'më janë... Në kom dollë në kohën ma të fështirë lapë, kër e këm pasë punë, mas të kejsh dhe. Këm të regu në emision. Qëto kështë dosh në pojtë pak? Punën kër e këna pasë në periudën e vitit 2012, e këna pasë në periudë shumë të rëndë. Ka mundësi që ndashta dhe bukë për e mes këna pasë më ngërë. Po Allah në ka që usprovë këta, edhe prej ati vitit kërune nuk kom shku në Gjermani. Edhe pse s'kom shku u kanë veç hatëri në anëse. Edhe dhe pse në nëjme nuk ka doshtu në me shku në Gjermani, edhe kom po që maja rësyshme është me respektu me ndimin e nanës se me shku në ngërbet, doshta këto fëmi të me sot si kësha pasën që të rreth, se ngërbeti pak është edhe i mirëve që dhe fëmijat hu. Edhe Allah ka doshtu edhe krejtë sukses jem që është sot me fëmi të me që vënoj, është përshka këtë dohëve të nënës jem që nuk ka ditë që e nuk bën dohë për neve, e lo zotin që me nëjë mundcu me akëthim me matë mirën që Allah e nëjëm këtë dynja, edhe nuk e këmë shtu në kohën matë kejë që kërë i këmë posë këmë punë. Pse me këshu tashku Allah e më ka dhonë bereqet, nuk jam nëjë farë milion e jere, subhanë Allah, po i knaqët me ato se që ka dhonë zotin. Se i posë unë është ai që është i knaqët me ato zotin që ka dhonë. Se ti mësh me posë milionat, po mësh me posë një telashe që së mësh më unë i knaqët. Mirë po të na, alhamdulillah, zotin 6.000 mi ka dhonë, një shpitë tonën e kemi, me qëras jemi, prindi kom ofër, alhamdulillah, që ke ma me rëndësi, knaqësia e prindi tem është ma e vleshme se sa knaqësia jo në dynja me shku në gërbet. Gërbeti është shumë i mirë, veç gërbeti të në dhe me të prish. Kështu që me thmit me jem të punu... Në në thellu në më kërtërime të ty, që kështë rria jo të për një me është shumë e rëndësishëm në folë, edhe jashtë, edhe pëse ti nuk e folë kërështar, e kom të ndu herë pasere me nëzirë edhe në televizion, të po nuk këtë dashtë. Kështë i raportë... One, me se cilin shok që rila, me se cilin ata që më njofin, asë njerë nuk japën e adi motiv për me lonë dhanin. Ose, për mesimu, gjithmonë, edhe nuk e në shef mi këto, nëse na për shamë... Kër fletë ti që për ke pas një jetë shumë fështirë, edhe se pas asë bukë me hanë... Vallaj, në ka së provu, zote. Po, alhamdurila, ka qenë një shkollë shumë e mirë, sa i cili nuk din me umësu për i së provu, a i njëri nuk ka më mësim tjetër. Në shkollë më nëshme mësu me ledzu, në shkollë më nëshme mësu për një uri geografisë. Ama shkolla më e mirë është sprova, kur të sprovën zote me diqka që ti me konë, atëre me morë mësimin të amam duhur, se ti më nëshë edhe më smu sprovu. Dhe kjo është shkollë në vete. Kjo është në shkollë në vete, që neve në kalonë zote një sinjal që ti më nëshme bo diqka, po atëre... Jo, e kuptoj, këtë ratë dhe me thonë, e thash, jo rastësir, që ti në ekran nuk dënë kur me nëzirë, që pjesën e ertë, a dinë tonën, për shambull, ama unë që pashar me nëjë që ti të duash me nëzirë, se ti një model shumë i mirë për të rritë, që ti ke pas një jetë jotë mirë, po se cilë e do të me pas idejë, edhe me pas vizion qëllim. Jetën ka që fshirë sot, ti një gjo që puna me biznes tonë, me kretë, e kjo është shumë i mirë, që unë gjithë unë thamë, unë edhe para kamerave dhe jashtë dhe krejtë, gjithë mund thamë, që jenë një model një mirë për rejtën tonë, për shëtjinë tonë, jo rastësishë, sot jemë këto, edhe jo rastësishë, dojmë edhe vlerësojmë, sepse ti e ke bo... Unë ju falenderoj shumë lapë për këtë pjesë, isha Allah Zotë ja u themet mira, edhe njëherë për e cej ki nuk këshyrat venej veç kuro zi, ka këtu shumë senet mira. Besëm që ka shumë senet mira, por i nija tash e kanë morë atë shumë e prind, kanë arru se fëmija që shë edukohet. Edukimi i fëmijës ti ke me qunë shkollë, po prindi është ai cili ka me atregu rrugën e suksesit. Për çdo sen, nëse fëmija me ka pos një prirje për një zanot tjetër, në nuk ja kësha imponu më orto, mirë po me ndjek hapat e me, edhe sot për shemë, one jam i sigur që i la vetë dhe krymë punën në ashtë edhe ma misë one. E kjo dhëtë me posë qëllëm njere, jo me posë qëllimin që ja se thmija s'pongojnë ose jo thmija nuk pëdojnë këtë punë, ideja me shme lëqu venin. Atëra nëse këna shumë këtë venin, që ka me mejtë të. Këllëm qaj të bo? Qaj të bo, i pik me ndu këto me dzeza, këto me nga këto vijet me të në që më bo pak. Në që këtë të e këtë kryat? Kjo normalisht dhëtë më këmë bronë pa paskine e zizë vetë, po mi më këtë i prejkë. Qëtë vjetë e këtë? Po, po, bashkë me bobën e lavin, të tretë bashkë, dhëtë më këmë pak kala plakë. Dhe më mirë të ndi në vesh mishëta. Sërë që ka shkutë që kemë bronë? Dhe më dhëmë të ndi në jena mi vesh kur u qohë, se ke... Po, se vetë qohët kemë, dhe më thonë, është matja ulle ekstra që vetë qohët, e ko një faru i tras Kështë e vetë alë vonë, a ka një përnjën të i kenani me bëtë të, a ka thonë hajtë dhe vonë?
Aty normal, edhe është puna e mirë. Në fillim kena punu vesh me ngjyra, mas tani tani kena punu edhe me dekore. Mas i njënja njëftu me firmën Rivedel, dekore që jenë, dhe thonë, ketë komplet, ka loj dekore tjera. Ka halë matë mira, dhe thonë, gjithë sen është si cila më mishë tjera. Që sa e të po që si punë? Sa vjetë? 5-10 vjetë një mëjtë atërë, deri tash se ti kam 18, tash i bëjë edhe pak 19. Inshallah, 100 i bëjë, edhe ja kalen edhe kenami. Inshallah, bashk. Gjithmonë mësusi do të më kohë, në zonë që do të më kohë bajmi se mësusi. Cila është edhe për ti, po më interesa, cila pjesa ma e rëndësishme që ti e bënë, është qabja, është një shqiponje e fatë kemi me bërë. Po, e kemë kërkesën e shqiponës. Po, shqiponën edhe flamurin e Kosovës, dyjat bashk. Qa më shumë ti bënë me qëtë? Gjela të janë këtë mirë, allo, shpishe edhe. Qatë ty të pëqenë? Sara dhe dhe njëna numër një, halo që dhe dhe së të ka dojë për para me Sahar. Sa në një, qështë më ka një parin që të biznes? Një parin, ka halo ma të furt, ama për Sahar jemi në. Dhe më po fjotën për vetën, ka gjibjojnë pak vetën. Në kemë për atëme që ka më njështë halo ma të mirë, po na për pjesën tonë që e bojmë, s'kem të laushëm asë një. Ka që sakrificë që kjo që e bënë? Po normal, po që fëmë... Amësorë, do kena që kjo amësorë? Po na s'kena lindë mësorë. A po thu që mi hirë? Të tëtë ma kemi në ispe i zero, se kemi ditë asë... A kena? Kemi pas një imaginatë që shka mujtë me ndodhë kjo kështë. Mira më tash kur të mësanë, do gëtë shumë e lejtë, të masit të mësanë. Të i falë ndëru shokë, dasha mirë që... Edhe ne me në ka kohë dikush përdore, në ka mësurë, na i kanë dhonë për krajën. Pasë të kena nëjë moment që ty ka dorë dikush me ta prish punën? Ka pasë plët për atëne me mirë për mua e masë shkëm që përna brengosë, përna mërgosin për atëne që do shta dojnë me të mame një fatë prapadhije e me ta imponu diqka të keqe, po gjithmonë kure kemi njetin e mirë, na? Zote e qënë i sepe për dhe prishit ajo. A mo ka për atëne që zdojnë me na përna shta dhe pëse imi Kjo është kjo? Nëse onë isha mirë me punë të tjerëve, sot fëmineve si kësha pasunë me mu këto. Po e mirën me punë të mija që më ka bligu zoti, edhe sot jemi këto, e atë që kanë menu këtë me dhe më keqë, zoti a shtëftu i mërinë, ma shumë së për të gjemi dhe. Me pas suksesin tonë. Po normal, se me bu me vdega ta së mujë më nga po. Inshallah, loj a shtonë i mërinë, me pas suksesin. Kjo një oplej dove që kanë buhë disa njerës të meqë. Kapë në serët ponojmë se ka njerës për qëtë punë kur të ponojnë edhe Michelin Dera. Nuk i lojnë njerëzit me i këshuj se shka po bëhatë. Na nuk e bojmë këtë punë. Po një farë formë, një sekret ju të kërë. Êshtë sekret, unë mëj me të lojnë me pas shka e nga të bëhë, ama dur të e mi jasë mëj me dhe dhe. E kuptaj. Nëse ti ki aftësin me mësu, mësu, vlo, Allah shalla tjep së kur muqë shumë ka vonë edhe krejtve. Ti veç pisodit... Unë duksin e kam... Po të ori, joni. Unë duksin kam masi... Ose menager, po të bojnë atë që është duksdoj. Bane, bato. Gjipunën më, ja? Se... është një sen që Zotit atë cakëtën. Kaldëm për qëtë pjesën e dekorëve. Ka ndohë ty me shku të nejë familje që ka tonë të skam, ose diqka qëshë i minë së të rase? Po, ka pas rase, ka pas. Qëshë i minë së të e rase, ka që? Mirë, ma e kena mundë su për shamë ma vu, me nejë e pohët, me nejë që vërë e sërë një, dhe më nëtë gërbërqo se ma shumë me gërbërqo kina vu, më nëtë e kena mundë su shumë, dhe me nejë që pohët ma vu, nëse e kena lënë, kena vu veç për qëtë ma që kem desht, adhe... Sami, që kjo bëmjesia e kenoni, po më duke që edhe ju kanë djekë edhe juve? Po, që ashtë është? Se kenoni zime dhe në kërë ju, veç pohët, adhe dhe kërë ju. Ja, po po, në kanë imu, normal që në kanë imu. Nësi shkonë kuj nësë, shmi kanë lasë në këtu, se po kuj me to. Pa qitë, pa qitë. E, që kështë me thonë, që kënjë që përdo një krejtë me ikë, kështë me në kënë që s'fa punë e diqka? Në kështë a thonë mas mirë, ti me lejtë Kosovë, se e përshama këtu pënën, ama mund është me dojë kur dushtë anë. Ki ku se dushtë edhe ki ofrë shtetin, se cili qëtet është inë është shumë problem. Aja që është me rëndësi për me theksu që të bise që e bëna, marë që t'i kënjës prej moshës shumë të vogël. Që ata që të shojnë ty, edhe që t'njojnë, që t'kanë dost edhe shok, vese që kam kohë një mesaj këtë gjithë, po qeshëm se unë kom njës shumë i vogël edhe që ku jam thalë. Kësha fajmë dhe rukë gjithë që uka ata që i kam shok bashkë që rrimë me muë, që më kanë bështet edhe më kanë jep koraje që me vazhdojnë me këtë punë. E jo përshamë më thonë nalën dhe këpunë kjo për ty e këni. Të më thonë i fajmë dhe rëjë shumë gjithë. Shkollës e shëshnisë e logjës e që pa marë parasysë cili ke. Për mu për një me u konë shumë kënësia madhe me po edhe që
bukuri që te ke bo, që dekar që ke bo. Për mu, për një me, unë nuk e që me thonë tjetër për ty. Nuk, mon nuk gjej ma fjallë, je djallë ekstrem shumë i mirë. Unë për një me duhe dhe gjesaj shumë. Edhe për një me sërë që ti ki me pas nevojt paktën për mu, në qeshën mediatike, unë gjithë mu kam u kanë mas teje. Edhe kam e të më pështjejt gjithë mu. Që për mu o knasi është në derë që të shatë, që takaj, edhe që mush me pozitivitet shumë të madhë. Që për punë për një me nuk kam që me thonë, se po shijet edhe vetë, po shijet dhe me thonë kjo pjesë që ti pjesë e qanë, ka edhe pikë. Faleminderit lapë shumë, edhe për mu është një knasi shumë e madhe me të posë mas pari dhe ndasë të ferizoj. Mbi që thadhe që je pjesë e një televizionit shumë të mirë, Zoti ju shpërbleft, gjithmonë që ka është aja që na, mujna me u krypun, digon, të naj familje të cilët, më të vërtet i kanë punë financiare ju mirë, edhe na mujnë diqka sa do pak me njyra, ose diqka jeni në adresin e duhur, mundi kur dush me në thirë, pa asë një problem, gjithmonë falënderit për në bështetje, për support që jeni të naj bo, Zoti kur mësë ju hu, Allah ja fështof, dashnin për njerës, dashnin për familje, për vend, s'po di qa më të thonë. Këtë thonë shumë, i lutë për neve, ju në asimi të bo... Të ditë që jemi në këtë dynja kalimtar, kemi ardhë, pa asë gjokë kena me u këthy, pa asë gjokë. Me kena me morë me vetë i vesh një punë të mirë, qaja ka me në mjaftu mas shumë të neve, edhe me koni njeri shambull i mirë, mas pare për familje, për rrëth shoqënis, e për malak tani nuk i dhjetë. Jo, për me dhonë, du me falinderu shumë edhe një emision që kanë të onë, edhe tash që erva sotë të këto, në këtë shkit bukur, a dhonë falinderoj. Në duhet me shku, me i tash me të lonë ky me kryjë që të punë, edhe pse pas e gati, po qësës i për të lo, edhe pse ta mora një koko që të mikë, shu që të kërkoj falje, po ta komi në rase tjera, edhe ta komi në shalla për një ras, ku mu e për në zemra për më më fajnë. I shalla, Zotë, jam mëncën edhe njëherë, Allah inshallah. Me ndërtu shpin inshallah. Njerëz bëmirësa, edhe na jenë aty. Inshallah. Faleminderit shumë lap. Faleminderit, unë e këto me desh tash, a ti shpjat. Ndash more. Kur dush ti? Po emisionin s'më ndërmend atë lëndë. Jo se lokor. Jo, çfarë ti? A mund ti shpjat bën për këto? Moje. Kur na ardh? Kur dush ti më jeni nis? Na jena pa orë. Ah, okay. Se kem na sa kur ti do të ndet në kur dush ti, hajde, s'ka problem. Këto jemi na. Këto Sofiani, kështu që na shihni. Faleminderit shumë. Faleminderit. Don't.